Komisioni për verifikimin e fakteve në seancën e sotme me shumicë votash ka vendosur të lustroj ish sekretarin shtetëror të punëve të brendshme. Siç bëhet e ditur, ai Çemoti ka ndëruar jetë dhe pikërisht ky fakt ka qenë kontestues për një pjesë të antarëve të komisionit. Por megjithatë, me shumicë votash është konstatuar se ai ka dhënë urdhër për mbikëqyrje sekrete të personave që mendojnë ndryshe nga shteti, ndërsa identiteti i tij sipas ligjit do të publikohet pas 3 ditësh.